Dita e sot më është e një rëndësie të veçantë për të gjithë besimtarët e krishterë ortodoks të cilët festojnë Pashkën, ringjalljen e Zotit. Si asnjëherë më parë, kisha ortodokse Apostull Pavlit dhe Shënastit në Durrës ishte e zbrazur. Këtë vit, besimtarët duhet të kremtojnë të izoluar në shtëpi, si pasojë masave shtrënguese të ndërmarra për frenimin e pandemisë së COVID-19. Një nga dhuratat kryesore të Zotit të ngjallur theksohet në himnin e periudhës paskale, kur ishin dyert mbyllur, Jezu i u shfaq nxënësve, u largoi frikën dhe u dha paqen, të cilët u treguan në të gjitha kombet apostujt të patrembur, dëshmitar të ngjalljes së tij. Një moment të reflektimi që simbolizon rilindjen e shpresës, kalimin nga e përkohshmja në të përjetshmen dhe çlirimin e njerëzve nga mëkati. Atë spiro kostoli, tregon se Zoti qëndroi mbyllur për 3 ditë brenda në varr për të shpëtuar jetën nga vdekja. Sot, besimtarët e krishterë ortodoks ftohen të qëndrojnë brenda në shtëpi, duke i kthyer në kishëza për ta kapërcyer këtë periudhë të vështirë. Shërbesa e ngjalljes së bashku me meshën janë kryer pa praninë e besimtarëve, por nuk kanë munguar urime dhe rritet që bashkëshoqërojnë këtë festë. Ndezja e qërimve dhe vezët e kuqe kanë qenë të pranishme në çdo shtëpi të besimtarit të krishterë ortodoks, ndërsa urimet kanë shoqëruar si çdo vit celebrimin e këtij momenti që rikthen shpresën dhe besimin në Zot. Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Edhe redaksia e televizionit Adrianet uron të gjithë besimtarët e krishterë ortodoks në këtë ditë të shenjtë me besimin se drita e zemrave do të përçojë shpresën dhe do të largojë frikën e krijuar nga pandemia e COVID-19.